Kumudi çmendin din me pozat super të bukura, kështu nuk e kishit par kur. Aktoria indiane Jennifer Winget u bë e famshme në Shqipëri me rolin e Kumudit në serialin Sarasvati Chandra, serial në të cilin e shihnit për herë me veshje tradicionale indiane. Së fundmi, aktoria 32 vjeçare është zgjedhur imazhi një kompanie kozmetike indiane, për të cilën ka pozuar për një set fotografi që i ka mahnitur të gjithë. Me geta rjet, me peliqe dhe me një look si Brigitte Bardot, Jennifer Winget duket shumë seksi, teksa pozon. Aktoria ka përfunduar xhirimet e serialit, një serial super i ndjekur në Indi, dhe së shpejti ajo do të filloj xhirimet e një seriali tjetër të ri.